Po, pra. Erza, një zbardhim të dhëmbëve duam unë dhe Londra. S'ne. Te doktor Rejsha Erza ose doktor pas Visari, të pesë. doktor Shefqeti, të cili dush. Erza. Erza. Po tre punojnë në një vend. Po, s'ka si ushqimi që e bojnë familjarët. Mu ka Drejt, tek, është një jam mu ka shija. tek, veç me të prek. It's a whole different thing. Amo, vuoi mangiare? A i ki provu sallata? Ho scaldato tante cose. Da vela ty më duket jo, a? Qa mu jo? Jo, s'pi këndruaj, no. Që këne kalove, më njërove. Veç doshta It's fine, s'ta me këshyra për agën ajo. S'ta harrajmë, s'ta një. Këtu ti një jam. Rita Sor. Oh my God. Do ma pak suxhuk. Zazat që. Ose jo, zu se kena më hongër dark. Po sa kërku pak suxhukën, s'është I Juja? pesë. i pesë. O Allah. I buqukve? Jo më na. A, vetë e bën një? Po i ma pak lodi suxhuk? Vetë e bëni ju familja juva? Jo, nuk Crazy. jena, nuk njihem për suxhuk, po kështu Po për po jo vete. kështu, për veti bëni vetë. Nësë ndoj shumë, pak. Pak. Se po, mi dënë me ditë çfarë mishi të bëni, kështu se e ka mërzi. E do jam që ashtu suxhukun edhe për shutën e këtu i bën këtë vetë. Mirë. Ti, po është. Gjithë njëjtë ç'është është. Që ata kur e kërkova deshta me ditë a është i blema, po jo. No, shumë i mirë. Edhe e kam burë, realisht se na janë janar, kjo. Pas termalab më duket në dhjetor, po. Ku e kini oftën, o lab? Në gojë. A, mjekrën. E kam hecur. Po dhe po që e ke hek mjekën, po do është panofu. Me na. Faleminderit. Respekt. Që kë i palami. E hitë së paska hjek. Faleminderit, respekt. E, shumë stanin. Të më të bo qefin. A ban tash? Ishte qa, të përziqet, çka. Hasrem. Ka dush. Veç a ki ku më ulë. A është pak problem. Po se s'ka veç të Jo, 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 jo më rri, jo, rri në kom. Jo, Veç, po, mos ha, ja e, qita ngjac për vete. synin një speci që atje. Çka po do? Ban drejm pjate. Jo, so, As më të më tha më herë kam më prej shumë. Ishe unë. Po isha unë për s'di pse më ngjac. Me çka? Nuk di, po më rëndë. Aman ti atë labit. Se të prit promë që ta visë si jam nalë. Fratello. Të mira, tepër. Kuptoj. Bërëm kush kush të. Qa me marrë, më. Për këtë arsye po ngihesh, se po ngihesh tu këshyr. Po, dhe. Mos këshyr një veç kap, çat çat mbylli sytë edhe merr. A ke mirë shka? Merre po. Pak unë e mirë s'kish lënë ditë. A dhe pak këto. Kërkoj të tanë ata. U gi. Po, dhe. Jo, këto shumë e mirë. Na e kem qikë. Këta kish bë familja Ljonë, po mos gënjete, do e marr me Rita ku s'takoj. I kthej pulën. Ja. Gina shumë shpejt, do. Këtu po. Jam tek po me fjollën, kam të prit në dhomë gjumit. U kthej ka kamera dhe e përmend ka një emër të një dizajnere se kjo oj si për shembull Adelin. Ama ke po fustanin tut na tregam. Ty prit përgjigje pe kamerës. Kam gëçu fustan për sonte. Ja, u qëtësu. Që që më konë me krymë për veri dhërë dje. Kështu veç kur më ka ardhur. Më ka ardhur më janë gojë. Alloj. Ajo ta jap nuk e ka gajde. As të bëjë bile. Para më në me konë një nushëm. Një çka? Agjerushëm. Ah. A, më një. Ama, a për dhezun ka një? Aha, më i herë, Je lodhur. që një bo me këtë cigare. Esenca është që dashë më ma shumë, po më kujtu që kom do këtë e të Unë s'kam nominuar. cigare. Se jam prapë në nominim. Pse apo çfarë? Amo, do të pim cigare? Sa herë na kanë? Dy. Ju pritoj bre, o zot. Ja pse në fillim se ku me marrë me fund çdo natë like. Po, njëjtë kena pas thonë, po, po Ama dhe përse s'të nominojnë, s'të nominojnë, tash që ti veç na vetëm me isha me familje, ndryshe s'na nominojnë. Po po nuk po nuk rrihet. Të ku e more? Pritoj mu Bugatti me do. Amo që kalda. Aty janë të ngrohtë, a. Se do në shka që aty. E more këtu? Po, Që kjo është shumë e mirë. po, shumë. E ja jeni të festu apet jo? Po nata e dytë është me shoqëri. Po me ata e kam jeni. Ani po të kallzojmë Se jemi për ta. shoqëni jeni. Se ti po pret si fjolla mu të përgjigjesh ta. Ani dhe unë ja bëj pyetjen pres 3 sekonda deri të përgjigjen ata vetë me veti. Sa sun si ni. Edhe të na Ta na qa. Qa kishe bo ti Lundër të shakon jashtë tash? Ona i kisha këshyri. Isha kon nice, sigurt i lodhën prej hangover që.